16 ditët e aktivizmit bëhen bash në Shkodër organizate në Kombeve të Bashkuara dhe We Bike Albania me mesazhe kundër dhunës ndaj gruas. Bashkë me disa të rinj të shkollave dhe aktivistë, bën një xhiro me biçikleta nga qeshi i bashkisë deri tek busti Nën Tereza në qendër si një shenjë sensibilizimi ndaj qytetarëve kundër dhunës me bazë gjinore. Jemi duke organizuar turin e biçikletave, i cili është duke kaluar në 16 bashki të vendit dhe sot është në Shkodër. Turi ka për qëllim të ngrejë ndërgjegjësimin në lidhje me dhunën ndaj grave dhe vajzave, për faktin që të gjithë duhet jemi bëhemi bashkë në moton asnjë justifikim, bashkë kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave dhe t'i mbështesim dhe t'i qëndrojmë përkrah tyre dhe mos dhe ta luftojmë këtë fenomen i cili po prek rënd shoqërinë tonë. Ne vim nga We Bike Albania. Sigurisht vim dhe nga një eksperiencë e madhe sportive me një kaos shumë të rëndësishme siç është mesazhi që kemi. Asnjë justifikim ndaj dhunës ndaj grave dhe vajzave. Sigurisht dua të ftoj gjithë të rinjt në lidhje me menaxhimin e energjive të tyre të shpenzojnë ato në sport dhe nuk ka asnjë justifikim sigurisht kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave. Më mirë se asgjë tjetër, domethënë sporti i qon rinin në rrugën e duhur dhe i mban larg veseve negative dhe çdo gjë tjetër e cila përcillet dhe shprehet si dhunë. Zëvendës kryetaria Bashkisë Shkodër Teuta Qyteza i bëri thirrje vajzave dhe grave që ta denoncojnë në kohë dhunën në familje në mënyrë që duke heshtur të mos përfundojnë në viktima. Vazhdojmë ta bëjmë edhe sot me turin e biçikletave, të cilët kanë zgjedhur në një mënyrë ndryshe, duke demonstruar edhe fuqinë fizike, për të dhënë një mesazh grave dhe vajzave kundër dhunës ndaj tyre. Statistikat si në botë si në Shqipëri janë trishtuese. Një nër 3 gra në botë e një nër 4 gra në Shqipëri kanë përjetuar qoftë edhe një herë në jetën e tyre dhunën fizike apo seksuale. Ne i themi çdo vajze, çdo gruaje, çdo nëne, denoncoje dhunën. Mos zgjidh heshtjen, sepse në momentin që ti e denoncon dhunën, një rrjet i tërë koordinues vjet në lëvizje. Mos e çoni veten drejt viktimizimit. Viktima nuk ka kthim pas. Mesazhi pas viktimës nuk vlen më. Mos u bëni shkak vetëm për sensibilizuar për të mirën e të tjerëve, që ajo ka rëndësi, por ta bëni atë me zërin tuaj, jo me trupin tuaj të viktimizuar. 16 ditët e aktivizmit do të vijojnë me tjera aktivitete sensibilizuese ndërgjegjësuese, duke përfshirë të gjithë shoqërinë me qëllim që rastet e dhunës në familje të jenë në shifra sa më të pakta.